Başkanım. Ftojmë për fjalën e tij përshëndetse Presidentin e Republikës së Turqisë, Zotin Recep Tayyip Erdogan. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, değerli dostum, aziz kardeşlerim, sevgili gençler, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Meymin Allah'ın Celle Şanuhu. İnderuar Kryeministri i Shqipërisë, Zoti Edi Rama, miku i miqmuar, të dashur motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, të nderuar, të ftuar dhe ju miq, më lejoni t'ju falenderoj për zemërsisht me ndjenjat e mia më të thella, me ndjenjat e mia më të përzemërta. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu önemli açılış töreni münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sot jam veçanërisht shumë entuziast dhe shumë i lumtur që jam këtu së bashku me juve. Bizleri bugün bir kez daha aşkla bağrınıza bastığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Ve për këtë arsye, gjithë secilin nga ju, dua të falenderoj për këtë gjithë emocion që më dhuruat. Bugün şahsen çok büyük bir bahtiyarlık yaşıyorum. 2015 yılında temelini attığımız Balkanların en büyük camisi Namazgah Camii'nin tüm Müslüman kardeşlerimiz için hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Personalisht jam shumë me fat sot që ndodhem në këtë ambient shumë të shejtë dhe për këtë arsye i lutëm Allahu Xhaleshanuhu që Xhamia e Namazgah, e cila është xhamia më e madhe në Ballkan, për cilën themelet e saj i hodhëm në 2015-ën, të sjellë dobi për gjithë shqiptarët, për muslimanët mbarë në Ballkan. Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve Diyanet Vakfımızın katkılarıyla inşa edilen Namazgah Camii'ne sağladıkları destek için değerli dostum, Sayın Başbakan Edi Rama başta olmak üzere emeği geçen tüm Arnavut kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Dëshiroj të shpreh konsideratën, mirënjohjen e time dhe falënderimet e mia më të thella veçanërisht për mikun tim, për Kryeministrin e Shqipërisë, Zotin Edi Rama, për të cilin përgjatë gjithë procesit të ndërtimit të xhamis në Maza, xhami kjo e ndërtuar me kontributet, me investimet e kryesisë së çështjeve fetare të Turqisë, dhe njëkohësisht duhet të falenderoj këtu në prezencën tuaj gjithë shqiptarët të cilët kanë kontribuar sadopak në realizimin e kësaj vepre madhështore. Balkan coğrafyasının bu en büyük camisinin aynı zamanda 6 asrı aşan ortak tarihimiz ve kardeşliğimizin en yeni nişanesi olarak hafızalarımızdaki yerini alacağına inanıyorum. Camia e Namazgah, një xhami më e madhja në Balkan që tashmë do zëri vendin e saj në kujtimet tona, të cilat ja i kanë rënjët shumë të thella duke të kaluar dhe qash shekuj. Tiran Namazgah Camii'ni gelenekten geleceğe uzanan, kadim ile teknolojiyi bütünleştiren
bugünün inşaat teknolojisiyle Balkanlarda hakim olan klasik Osmanlı mimarisini buluşturan bir yapı olarak tasarladık. Camin e madhe të namazas e kemi projektuar si një struktur e cila në prëndësinë e saj mbart transmeton vlerat që nga tradita për në të ardhmen, që nga integron pra vlerat e tjera të lashtësis dhe të historisë tonë dhe deri tek teknologjia më e re që është përdorur gjatë ndërtimit. Dhe sidomos, siç e shikoni, servirat shumë bukur dhe arkitektura klasike osmane e cila dominon në Ballkan. Yaklaşık 10 dönümlük arazi üzerine inşa edilen camimizde açık alanlarla birlikte aynı anda 8000 kişi ibadet edebilecek. Kjo cami e cila është ndërtuar mbi 10.000 metra katror, do t'i shërbej 10.000 besimtarve musliman që aprata cilët e falin namazin. İbadet alanının yanı sıra konferans salonu, derslikler, Kur'an kursu, sergi salonu, kütüphane, engelli ve yaşlı asansörü, çalışma odaları ve kültür merkeziyle camiimizi bir külliye anlayışıyla inşa ettik. Camia e namazas është ndërtuar jo vetëm si një objekt kulti, si një objekt ibadeti, si një objekt adhurimi, por është menduar akoma më e gjerë, multifunksional për të cilën do t'i shërbej besimtarve në çdo aspekt, duke menduar si një kompleks social. Unë brenda saj ka salla konferencash, ka bibliotekën, ka dhoma studimi, ka dhe ashensor për të gjitha ata të cilët janë me aftësi të kufizuar. Cami alanında bulunan Balkan kültürleri birlikte yaşam müzesiyle de Arnavutluğun zengin kültür mirasını yansıtmayı hedefliyoruz. Ve ne kështu synojm të pasqyrojm trashëgimin e pasur kulturore të Shqipërisë me nën moton e Muzeut të Bashkëtesës së Kulturave Ballkanike që ndodhet brenda kompleksi të namazas, të camis namaza. Namazgah Camii'nin aramızdaki dostluğun, kardeşliğin, dayanışmanın sembolü olacağından şüphe duymuyorum. Ve njëkohësisht duhet të shprehem këtu se Camia e namazas do të jetë simboli i miqësisë, i vllazërisë dhe i solidaritetit mes nesh. Görenleri hayran bırakan, iç huzuru veren, manevi dünyamızı dış dünya ile bütünleştiren bu muhteşem eserde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Ve njëherë këtu në mesin tuaj dua të përgëzoj të gjithë ata të cilët kanë kontribuar për këtë vepër shumë madhështore që tashmë do mahnis të gjithë ata që e shikojnë, sidomos me qetësinë shpirtërore dhe me integritetin e prëndshëm të zemrës që i ofrojnë njeriu tashmë shndruar në një vepër e paprecedent. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Sıkı kardeşlik hukukuyla bağlı olduğumuz Arnavutluk ile kültürel ve sosyal ilişkilerimizin daha da derinleştirilmesi önceliğimizdir. Dua të theksoj një fakt këtu se prioriteti i ynë është të thellojmë akoma më tutje marrëdhëniet tona, raportet tona vëllazërore, miqësore, kulturore me Shqipërinë, për të cilën e kemi si detyrim nga që puron
nga raportet e mira të vllazërisë mbi themelet e sinqeritetit. İki millet birbirlerini her vesileyle desteklemiş, derdine ve sevincine ortak olmuştur. Yan dy kombe të cilët, yan dy popuj të cilët vazhdimisht e kanë mbështetur njëri tjetrin në çdo rast, në çdo fatkeqësi dhe i ka qëndruar pranë njëri tjetrit me të gjitha mundësitë. Ülkelerimizdeki deprem felaketlerinde Türk ve Arnavut halklarının gösterdiği dayanışma uluslararası camiaya örnek teşkil etmiştir. Ve së fundmi, solidariteti i treguar nga populli turk dhe ai shqiptar gjatë fatkeqësive të tërmetit të ndodhura në vendet tona ka dhënë një shembull konkret për mbar komunitetin dorkombëtar. Fier ilinde inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi ve Laç'ta yaptığımız deprem konutları bu dayanışmamızın en somut eseridir. Njëra nga veprat më bazike të kësaj, të këtij solidariteti shumë sinqert vllazëror mes dy vendeve tona ka qenë Spitali Miqësisë Turqi-Shqipëri i ndërtuar në qytetin e Fierit, si dhe rezidencat apo shtëpit edhe e tërmetit të ndërtuara në qytetin e Laçit. İnşallah bundan sonra da devletimizle, kurumlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla Arnavutluğun yanında yer almaya devam edeceğiz. Ve dëshiroj të theksoj faktin se përsa kohë do vazhdojmë kështu me këtë raport vllazëror miqësor, do vazhdojmë të qëndrojmë pranë vëllezërve tanë shqiptarë. Aziz kardeşlerim, İslam düşüncesinde, hayatın kalbinde, şehrin merkezinde, medeniyetin temelinde cami vardır. Të dashur motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, në qytetërimin, në mendimin islam, koncepti xhami ekziston në zemër të jetës dhe në qendrën e civilizimit, si dhe në themelet e qytetërimit. Camiler, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma gibi toplumu yücelten değerlerin yaşatıldığı mekan birliğimizi ruh birliğine dönüştüren mabetlerdir. Njëkohësisht, camit janë vende të shenjta ku reflektohen vlerat shpirtërore dhe vlerat që purojnë nga zemra për të cilën lavdrohen nga shoqëria, nga vllazëria, si dhe njëkohësisht e nxit bashkëpunimin dhe solidaritetin duke mbajtur të gjallë dhe duke shndruar kështu unitetin e kësaj hapësire të xhamisë edhe në praktik. Xhamiler sadece ibadet mekanı